Alexander Rochtert, politolog gjerman, një artikull autorial për gazetën e përditshme gjermane Tageszeitung, kushtuar planeve të komunitetit ndërkombëtar për nxjerrjen e litiumit në Serbi, ka konsideruar se Bashkimi Evropian është duke injoruar agresivitetin e presidentit Serbis Aleksandar Vučić ndaj fqinjve rajonal, posaçërisht ndaj Kosovës. Bashkimi Evropian mund të importojë litium nga shtetet demokratike jo problematike, sikurse është Australia. Pra, nuk ka pse të mbështes një nga autokratët e fundit agresiv të Europës, ka shkruar Rochter teksa dhe ka përmendur sulmin e dhunshëm të protestuesve serb ndaj forcës së NATO-s në Kosovë KFOR dhe sulmin e paramilitarëve serb vitin e kaluar në veriun e Kosovës. Huliganët e Vučićit sulmuan forcat e NATO-s në veriun e Kosovës në maj të vitit kaluar, duke plagosur 90 paqëruajtës, disa prej tyre rënd. Një polic kosovar dhe tre sulmues serb u vranë një sulm paramilitar në shtator. Ka shkruar mes të tjerash ai duke kujtuar se në një mënyrë të ngjashme, Serbia ka nisur një luftë në Kroaci dhe një tjetër në Bosnjë e Hercegovinë në vitet 90. Bashkimi Evropian nuk ka mësuar asgjë nga luftrat ballkanike. Me sulme të ngjashme terroriste ndaj policëve, separatistët serb filluan luftën në Kroaci në vitin 1990, si dhe në Bosnjë dhe Hercegovinë në vitin 1992. BE-ja megjithatë ashtu si kurse në vitet 90, po përpiqet ta qetësoj Serbin, ka theksuar politologu gjerman. Kujtojmë se më 19 korik 2024 në Beograd, në mbikëqyrjen e kancelarit gjerman Olaf Scholz, u nënshkrua një memorandum mirëkuptimi mes Bashkimit Evropian dhe Serbis për partneritet strategjik rreth lëndëve të para të qëndrueshme, zinxhirëve të prodhimit të baterive dhe makinave elektrike.